kemë gaz të ri datë. Kemë gaz. A këtu do vjen pjeve e kifshanë. Ku je ti zgjem? Un deri qeni. Pesë ne vëllam kur ikëm. Sa çaj kur ikëm. Era para era fundi ti më bër bilo pse mua. Helate pedia. Ja, spiral. Potem to. Ja, tu tu czas tutaj jest tu. Tu, urobaj go. Urobaj go, he? Po ty wyciąć klucz, he?
Po, është mja me filet dhe këtu, atë. Sandri, që ka të filmë? Ha? Ta da. Se e flamosur e ta. A pruri dhe mua? Po, pruri dhe mua. Po, vje dhe djallë. Po, djallë. Pinar e jelë. Dhe i guri e shumë përdorim, që e? E shumë përdorim. Kam lekët? 5.000 lekët. Qa kanë defengat të defengat, të tërë defengat? Ma vegla ta imiku se i vëm kshu jo re vegla dika to dalë ta provojmë se i duan për një ditë keqe nëse do pak para ai nuk ka ec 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 ta provojmë një se s'na gjet diçka ec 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 prit ec nuk ikën po jepi jepi se mban organel jepi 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 jepi, jepi, se s'mbani që me huju e mbana jo. Dale, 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 pa. Dale, pa, një rojë ata, hajde. Hajde, pastrojmë gomën edhe të t'i dhe më rojë një këtu. Imo, ata të përdo. Ja, jepi, jepi, jepi. Pare goma. Fike pak, majnë. Fike makinën. Jo, jo, jo. Bushin e benzin, bushin benzin. Shmi që këtu merë, u. Në fali se brenda janë ata, pa, që qina. Qak magu, ku e kjeni? Ata këzosh!
O, pa mi gjeli lo. Bjera qak mapu. Bjera qak mapu. Pusha dje, pusha. Bo, bo. Dhe kena dhe da që kena dhe. Marja! Qisa, motre, ha. Dizem, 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 dizem. Jo, jo. Iku, iku, bro. Malish, malish do kthe ti. Pjore xham më shafrej po he. Ku është? Ka shafër them po he ti. Në malish ditë futesh ti. Po ti drupishe e dia i vrap. Vetë shikoj. Do shikoj me drulisi druau, do ti vetëm mo drupishe. Shikoj. Po e fëto që këma kini? Kje e si... Aj, po knaqët! Shurak! Kordeci! Turbe faqe zërë! Ajo, maja këndër bufit është ajo! Do që e të këtu? Maja ka për bufë! Duke jemi tani, shqipës, krushova të poshë. O, ku që të aja funi të bani? Këtu në kjerë të paska edhe. Këtu e me që? Jo, bufë. Në që ka të duqe të ka të bëgjani. Po brapa ka për qatë? Ka. Ka, një funi mëse ka për. Po e që është kuta e... Kje e varë të dalë dhe. Uru du sa vali një zikjorë. Si sa vali një zikjorë. Ti qishtë e përme. Në nga duke filmuar edhe qikar farë Marseli bu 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 post o jet meri dhe qikta se kemi shok do nga mani e pse legena jemi ne ma ti mani drejtëm ua shiko pa se mora vredi pa pa mena pa Po celo Igore! Basha, basha! Po celo, mos ke gjepër i shlatere! Po zeno! A ty da rishe ma sër! Kuj përnojnë gjësë? Kretoj e komë! Këri janë dhe timonime, jebi fort!
Hadi. Hadi sen ne oluyor? Bir de aramadan. Bu şu. Mirye! Eti prav. Yiyeceğiz kutu. Neyse ben bitireyim. Bravo ne getireş. Çabın atıyla artıyor. Çalın beni. Nasıl aşağı aruga tiyatır çandı? Aruga ne? Duga seyir çandı. Ma, куда? Ой, дед. Ой, дедом тут. Как рук там где? Обещающий тунель. Garma, garma, se aty ka fshehur qenin e ngordhur. Për qikë është tjere, dale? Da qikë si? E gjeta vangjel! Ajo është tjetër. Ej, mata unë atë. Do sa ndra. Mata unë po elim. Ne çmos jeni ventilin, shkonin çik. Po ventilin ku? Ne po të porrë për. Çi? Ha? E shtyë edhe, e ka shtyë. Aty aty e ke. Ej, po të shpëtoj nga dora, diku përfundon apo? Kemi çanta bllë. Unë kam një ide tjetër. Ala se çu. Dalë të dalë si këtas. Be që atë duështën. E mbra pare. I kështë aty zë. Po i ke mbrapa, mu në stot parë ma ke. Jo, nuk i ki parë, kam rrugë parë. Qa të shikosh pa? Thank you.
mend, më. Tek mend. O, hati edhe. E triga, jo, të më zëhë, nga në batë birët e të tua. E e triga, më mizë. Si një me një. Këtë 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 këtë. Si shi gjetë vinë. Azo mini pop. Ale nizdem, ukazaj. Kako se do ngjitemi me tërmanda? Xheni dhe ti? Në dasë. Në dasë. Po pika. Ja, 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 ja,